Shërbimet e seksionit për hetimin e narkotikve në drejtorin vendore të policisë Lezhë në drejtimin e prokurorisë pas një hetimi disa ditor, kanë organizuar dhe kanë finalizuar operacionin e koduar Shënkolli, në kuadër të cilit u arrestua në flagrancë shtetasi lëndë 49 vjeç banues në Shënkoll, Lezhë. Ky shtetas kishte kultivuar disa fidanë narkotik të dyshuar kanabisativa në kubikë dhe vazo, në bodrumin e një ambientin të mbyllur që e kishte përshtatur me aparatura që shërbejnë për kultivimin dhe prodhimin e lëndëve narkotike. Gjatë kontrollit të banesës ju gjetë dhe ju sekuestrua një armë gjahu, qifte që e mbante pa leje dhe pajisi që kanë shërbyer për kultivimin e bimëve narkotike. Gjithashtu, shërbimet e policisë kanë konstatuar lidhje të paligjshme të energjisë elektrike në ambientin e përshtatur për kultivimin e bimëve narkotike. Materialet dhe veprimet e mëtejshme do t'i kalojnë prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lezhë për veprat penale kultivim i bimëve narkotike, prodhim dhe mbajtje pa leje e armëve të gjuetisë dhe sportive dhe vjedhja e energjisë elektrike.